Një laborator i rritjes së bimëve narkotike me llampa është zbuluar në Kruj. Mark Brunga na jep të dhënat e para të operacionit. Mark, të përshëndes. Ku ishte ngritur laboratori, si funksiononte dhe kush janë personat e përfshirë në këtë veprim të ri? Kruja, na jemi kujdajmi sotën për zbulimin e një sfere me kanabis dhe operacionin në policor Qinari. Po zëvënsojmë nëse duket lajmet e dikushme që janë kryer tashmë në tren lajmës që vinin nga Lazarati. Pra që zonë është kryer një tip mikro Lazarati të dikushme dhe po furnizon përgjithsisht me lajme her pas here të kësaj ngjarje që duket nuk do të gjetet fundi. Ditën e sotme policia e shtetit, sikurse theksua, ka njoftuar se ka përfunduar operacioni policor i koduar Qinari, dhe ka qenë një operacion i Departamentit Policisë Kriminale, Policinë e Shtetit, bashkëpunim me drejtorinë vendore të Durrësit. Policia ka zbuluar, sikur se sot, një magazin për shtatur për kultivim bimësh, me anë të llampave, që furnizoheshin në vëllë një lidhje të pa lishme të energjisë elektrike. Ka vënë në pranga policia në këtë shtetës dhe ka shpallur në kërkim dy të tjerë. Gjithashtu janë arrestuar në flagrancë dhe dy punojës të OSHE-s. Nga njoftimet më të fundit, mësohet se në cilësinë e provave materiale janë sekuestruar 700 bimë të dyshuar narkotike, llampa, aspirator dhe pajisje të tjera. Emrat e personave të akuzuar për këtë janë shtetësi Gjon Gazulli dhe Gojart Pelivani. Gjoni është nga Shkodra, kurse Gojarti nga origjinë nga Kruja, të cilës me sa duket, sipas njoftimit, kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin dhe janë kapur nga shërbimet e policisë në ambientet e magazines. Nëso, gjithashtu një shpallë në kërkim shtetër si të Velidian Broca dhe pronari magazines, gjithashtu shtetër si Dashamir Vafi dhe Velidian Vafi nga Fushkruja, zbëllëzën me njëri tjetën dhe të dy janë bashkëpunëtorë të shtetër si Velidian Broca. Si rezultati të operacioni janë arrestuar në flagrancë edhe dy punonjës të OSHE-s, Ardian Hysa me detyrë lisejqistë, pra në OSHE-s dhe Lulzim Manqë me detyrë lizuës u paratit matës ta në OSHE-s. E qartë, Mark, të falenderoj për informacionet që na përcolla.